Këtë do ta diskutoj me mentor Kikin në këto momente nëse e kam. Mentor, të përshëndes dhe të Përshëndetje. falenderoj për durimin dhe për mirëkuptimin që ke në situata të tilla ku transmetimet e drejtpërdrejta ecin edhe të shtyn në kokë. Të falenderoj shumë që na prite në fakt. Kënaqësi, si ka informimi, ky është misioni jon. E qartë. Do ta nis sepse po çblindohet kryeministria. Ta them kështu, dyert po hapen si është një simbolik në fakt. Një natë thuajse në të njëjtën kohë kanë dhënë Është një foto ku u blinduan, në të njëjtën kohë thuajse është fotoja që po hapen. Si e sheh këtë? Po është një gjë krejtësisht normale. Marrja e masave absolutisht është normale. Për të evituar dëme mbi objekte që janë fizikisht të cënueshme, siç janë dyer xhama, vendosen ato mburoja të metalike në momentin që përfundon protesta, hiqen. E qartë. Protesta është një drejt absolute, madje më duken paksa ironike ata me kominosha të bardha që bëjnë fotografi se ku ra një shishe që bëri zjarr, sepse po të shikojmë që ndodhi në Europë për një muaj sa kur fermerët spërkatën me bajga gjithë zyrat e qeverisë dhe mbushën me ple dhe me topa bari e kashte, le të themi, gjithë dyert institucioneve në atë protestën e tyre të famshme nga Gjermania në Francë, në Itali, së fundi në Greqi. Mendoj që të protestuarit është një gjë krejtësisht normale, s'duhet shikuar dhe komentuar dhe anatemuar. Me gjithë, nuk jam në mënyrë absolute në mbështetës i gjuhës së forcës, pavarësisht sepse jemi mësuar të shikojmë protesta shumë agresive atëherë kur kanë qenë programuar si të tilla, por protesta unë do ta quaj as proteste që ndodhi sot, ishte thjesht një miting. Si të duk, si të duk. Se ishte një protest që organizatorët thanë do të jetë një pjesëmarrje, bashkimi politik, le të themi krau të rithemelimit me vajtjen e bardhit dhe mbështetësve të tij në parlament, numrave që kanë parlament. Si të duk protesta në këtë frymë? Shiko, PD-ja qoftë e bashkuar, qoftë e ndarë, ajo është, nuk mund të, nuk pretendoj që opozitës t'i përgjigjen më shumë se aq njerëz, dhe mendoj që ka kaluar, ka ikur koha e të bërit politik me protesta, apo me mitingje, sepse unë me protest nuk kuptoj një gjë tjetër që është më agresive, ajo është thjesht një tubim, njerëzit mblidhen, dëgjojnë disa mesazhe, disa fjalime dhe shpërndahen. Sa do që tjetë pak kënaqësia e qytetarve, aty do mblidhet një përqindje modeste. E qartë. Unë mendoj që nëse do t'i referohemi asaj që publiku shpreh në tërsi problemet, pakënaqësitë që kanë me qeverisjen, numri pjesëmarrësve është i vogël, sado që të mblidhen në sheshe. Por mendoj që më shumë se sa kaq kjo ishte një lloj përurimi nga ana e Partisë Demokratike i ribashkimit të dy pjesëve më të mëdha të saj. E qartë, po ishte bindse kjo protest për të thënë që vërtet u bashkuan dhe tek e fundit vërtet po lëviz diçka te opozita, apo si të duk? Unë mendoj që lëvizja tek opozita nuk duhet vijë nga poshtë lart, por duhet vijë nga lart poshtë. Qytetarët janë të lodhur, qytetarët janë të raskapitur nga keq qeverisjet, njëra pas tjetrës, dhe edhe nëse dalin ai sa dolën, unë mendoj që ka një lloj, le të themi, shpresë. Megjithatë, ajo gjëja e re që duhet lëvizi, për të cilën ju po flisni apo të cilës i referoni, unë mendoj që nuk do vinë nga njerëzit, do të vinë nga lart, do duhet të jetë opozita, politika, ajo që do duhet të prodhoj një ofertë, e kuptoj, të afroj qytetarëve, dhe atëherë janë qytetarët të tregojnë nëse e mbështesin apo jo. E qartë. Ajo protestë organizua me shumë, ai miting organizua me shumë sforca, duke për gati
dy javë duke shkuar derë më derë, duke u shpëndar fletushka, duke i kërkuar njerëzve që të vinë të protestojnë. Në fund, duhet pranojmë që nëse njerëzit, jo që s'kan arsye për të protestuar, në Shqipëri ka arsye për të protestuar nga 365 ditë në 368 ditë të vitit. Qytetarët shqiptarë kanë të drejtë protestojnë dhe duhet këshin protestuar nda çdo lloj qeverisjeje, në çdo kohë. Por përgjithsisht hyn tek popujt që nuk reagojnë. E qartë, e qartë. Dhe nëse vërtet un mendoj që ajo që i mungon më shumë nuk është arsyeja për të protestuar, por i mungon arsyeja për të shpresuar dhe për të besuar. Fjalimi Berishës ishte i pranishëm online, madje ishte kujdesur stafi i tij për të ndërtuar një mini podium, ajsa në plan të parë të duke sikur ishte aty në fakt. Si të duk prania e Berishës sot dhe fjalimi i tij? S'kishte asnjë surprizë që Berisha do të ishte i pranishëm me fjalimin e tij në atë tubim, sepse në fund fundit edhe në spotin që u shpërnda më herët në formën e një ftese për qytetarët, Berisha ishte ai që dominonte pjesën më të madhe të kohës edhe në spot. Në një farë mënyre dukej pra që tubimi rrotullohej rreth Berishës, ishte ai që i ftonte më së shumti njerëzit të bashkoheshin. Edhe qytetarët, edhe nuk po them që të gjithë ata që ishin aty ishin mbështetës Partisë Demokratike, padyshim që ka pasur njerëz që kanë shkuar dhe janë përgjigjur thjesht për protestuar thjesht për arsyet e veta. Por mendoj që këtu fillon dhe problemi. Pra nëse do flasim për atë që ju that pak më parë se çfarë po lëviz, unë mendoj që qytetarët e japin sinjalin e tyre se ata duan që diçka të lëviz. Dhe nëse do të flasim për opozitën, lëvizja nuk është ajo që sërish në tribun tjetë Zoti Berisha. Dakor, Gaz Bardhi, jo, të flas pak më konkretisht, mentor. Gaz Bardhi thot, tre shtylla i nxorëm nga kjo protestë dhe do t'i kemi tani për para për të ecur. Pra, reagim qytetar, forcimi PD-s, bërja alternativ qeverisëse. Ishte një platformë e mirë kjo protest për të ngritur këto tre shtylla? Protesta ishte një motivim për politikën. Në fakt, do duhet tjetë politike që të motivoj qytetarët. Në këtë rast, mendoj që sot ishin qytetarët që motivuan opozitën. Do duhet të tregojmë apo kuptojmë që qytetarët ishin një hapë para opozitës. Ata dëshmuan se janë gati ta mbështesin një opozit e cila është në përpjekje për të riorganizuar. Por unë mendoj që riorganizimi nuk do të vi duke patur sërish Berishën alternativ qeverisëse. Ajo që Zoti Bardhi artikuloi është absolutisht e kuptueshme që opozita edhe në kuadrët ati që u quajtë bashkimi në kuadrët të federatës opozitare pak ditë më parë, ka artikuluar vazhdimisht gjatë këtyre ditëve nevojën për një alternativë të re qeverisëse. Drejtuesit politik të cilët janë në ato parti që kurse u rrëzua bustin Verhoxhës, pra si sot 34 vite më parë, 33 vite më parë, mendojnë që qytetarëve u duhet ofruar një menu e re politike sot. Dhe alternativa për cilën foli Zoti Bardhi është pikërisht ajo që qarkullon sot në mjediset opozitare, por që shikohet apo shtrohet si nevoj edhe nga qytetarët. Ata që ishin sot protestuan aty, përveç një grupi saktuar që janë adhurues të Zotit Bardhi, dhe kjo është njerëzore dhe nuk ka pse të keq kuptohen, pjesa tjetër janë njerëz që të cilët janë në kërkim të një alternative për të votuar. E kuptoj. Sepse unë jam i bindur që edhe ata që janë kundër qeverisë, edhe ata që votën nuk do t'a japin për qeverinë e Zotit Rama, janë në kërkim të një alternative këtë votojnë. E qartë, dhe për ta bërë përsëri, për ta çuar më tej. Këta janë njerëz që vërtet tek leadershipin ne mund diskutojmë sa duam, po janë njerëz që edhe me këtë leadership të përçar kanë 500 e ca mijë vota, i kanë. Se me emrin kanë parasysh zgjedhjet e fundit, se me emër koalicioni, se bashk, se të ndarë, pra edhe me rjedhje votash përsëri një
500.000 vota, kjo parti ka më shumë se 500.000, pra. Këto vota i maksimalizojnë, i ruajnë, dot i maksimalizojnë, apo do t'i bjerin kjo opozit në 2025-ën me këtë filozofi që shpalosi sot të paktën? Askush nuk duhet mendoj që ato 500.000 vota janë prane patundshme, janë të hipotekuara për llogaritë Partisë Demokratike apo opozitës në tërsi. Në mënyrë absolute jo. Unë mendoj që Partia Demokratike, kështu siç është hallakatur sot, nuk i ka ato 500.000 vota, sepse ata 500.000 njerëz nuk janë të verbër dhe të mbështesin partin, pavarësisht se çfarë ajo ofron. Unë mendoj që opozita duhet, apo do duhet, nëse realisht do të projektoj, apo do të shpallë objektivin për t'u drejtuar për shtetit, ti ofroj qytetarve alternativën e re qeverisës. Alternativë e re qeverisës do të thot një ekip i ri. Sot është 20 shkurti, kur rëzua Busnjën në Veroqës, kur mendoj që ka nevoj për të rëzuar edhe ca buste që ngritën pas rëzimit të Busit në Verhoqës. Dhe se cili politikan në Shqipëri ka ngritur Bustin e ti dhe refuzon të i largohet ati pjedestali. Dhe u mendoj që gati-gati e gjithë që kaste vjetër do duhet largohet. Dhe kur flasë për alternativ të re, nuk flasë thjesht për një program ekonomik dhe politik që është i copy-paste, i program dhe më pashme, ju ulim taksat, jo do rrisim rrogat, jo do vendet të hapin kaq vende pune, etjere, etjere. Program alternative re do të thot një ekip i ri njerëzish. Me filozofi të re, me qasje të reja para publikut, dhe me qasje të re edhe ndaj njëri tjetrit. Është lodhur ky vend me grupime politike që shqyë njëri tjetrin dhe për llogaritë të luftës mes tyre bëjnë kurban popullin, bëjnë kurban vendin. E qartë. Edhe pyetja e fundit nuk është e re në fakt që Rama, kur ka protestat të kësaj natyre, nuk është në AD. Gjithmonë ka një samit diku largohet në shumicën e protestave të opozitës dhe sot është në Ankara. Me një pjesë të mirë të kabinetit të tij qeveritar, ka nënshkruar marrëveshje, memorandume, bashkëpunimi me presidentin Erdogan. Rastësi apo e ndjek ky fat sa që ka protesta? Është koincidencë? Mendoj që mund të ishte edhe në Vlorë. Mund të ishte edhe në shtëpinë e tij. Protesta ishte paralajmëruar që ishte paqësore dhe ato dy shishe që u hodhën aty nuk e prishin fare karakterin paqësor të protestës. Nuk di nëse kjo ka qenë një gjë e programuar më herët apo është vendosur në momentin kur u vendosi të mbahej dhe protesta e sotme, por them që edhe po tishte, s'do të kishte asnjë lloj problemi, madje edhe në zyrë mund të ishte, asnjë gjë s'do zhvillohesh për te asaj që pam, sepse duhet kemi gjë për asysh. Protestat në Shqipëri bëhen të dhunshme atëherë kur programohen si të tilla. Vetë qytetarët asnjëherë nuk kanë dalë nga korniza e asaj që protesta është paralajmëruar. Protestat u bën të dhunshme kur i drejtonte zoti Basha në momentin që u braktisën zgjedhjet, sepse të tillë ishin programuar. 21 janari i famshëm u bë i dhunshëm sepse i tillë ishte projektuar dhe ishte programuar. Qytetarët nuk protestojnë asnjëherë vetë. Qytetarët nuk kanë dalë asnjëherë në rrugë dhe aq më tepër të protestojnë në mënyrë të dhunshme. E qartë. Jo më pak ju referova pak më parë protestave të fermerëve në mbarë Europën. Ndërsa në Shqipëri edhe kanë elementin ekonomik, kanë elementin ekonomik, po ju cënove taksat europianët edhe kudo në botë i ke në rrugë. Absolutisht. Te ne nuk ndodh kjo. Absolutisht po. E qartë. Dhe e fundit, një protestë që do një protestë që është për tu shënjuar apo është një protestë që është për tu harruar në kuptimin që do kaloj në kalendarin e protestave? Është një më shumë. Protestat në Shqipëri nuk kanë shkarkuar asnjëherë qeveri. Protestat nuk të sjellin në pushtet, por protestat mund ta rrezojnë një qeveri nga pushteti. Por protesta gjysorëshe në mënyrë që janë thjesht demonstrime për të treguar atyre që i organizojnë që ne kemi një lloj mbështetje, por që nuk prodhojnë asnjë lloj presioni mbi qeverinë. Vetëm dy protestat e vetme që kanë prodhuar presion mbi qeverinë tre mandatësh të zotit Rama kanë qenë ajo për armët kimike dhe protesta e studentëve, të cilat zgjatën në kohë
dhe ishin realisht të frymzuara nga interesat të qytetarëve dhe shtrënguan të lëshonte apo të negocionte. Ndërsa protestat politike janë absolutisht të gjitha një përdorimshë, do lihet dhe kur të mendoj partia se do të organizoj protestën në rast do të bëj sërish të njëjtën gjë. E qartë. Mirë, unë falenderoj shumë mentor Kikia për gjithë opinionet që ndave në studion ton. Faleminderit. Faleminderit, keni si për mua.